palezuesh. Më mëra mirë se vini Universiteti Isa Boletini nga Mitrovica. Veshë mahicën për dumi pa Mitrovicën. Më bumi pa pa mahicë, shijet në damja aty. Shka për keshni ju? Mitrovicë, faleminderit që keni ardhë. Shka për studioni më vla, okej. Okay. Hajde! Ta falenderojmë, sponsorojmë pas e mi thirë Mustafik. U, shpa Mustafik, i kena pi boshov. Bini, shë leguen t'i gjëra atje. Bini, prodhon dyrë dritarë kushina mobile, kualitetin superior. 1989, dhe me sot, number one. Në Evropë, eksportusi maj madhë. Falenderit Bini edhe për studion që nga kënë dërtu. Përshkoj të që të prodhimi vendor, në prodhim vendor, fara të kungullit. Po, të shëndesh, pesi do mësë për mua për Ilberin pruna, ma vonë t'ju kalëzaj. Po, valoj. Troj. Fara troj të kultivura nga bujqit e Kosovës, du më thonë vendit jonë, mu ka shterë zoni shpina o kam dhamë. Dhe të përpunuara nga fabrika produktet naturalet të Kosovës. Shipo, babë. Shipo, babë. Faleminderit, fara të qëruara, nuk bojnë bërlogë, kungullit troj mund t'i gjeni në paketimin 50 gram dhe 100 gram në të gjitha marketet e Republikës Son. Këtu përshkru Republikës Kosovës, po unë e thome dhe ma Shqip, Republikës Son, sa shte jona, dhe 112 marketet bashkimit evropian. Fara troj. Na të lezë edhe disa karakteristika. Me një shumë lojshmëri të gjërë të vlerave ushqyese që variojnë nga magneziumi dhe mangani, deri tek proteina dhe zinku, ndihmojnë në luftën kundër diabetit dhe shërimin e prostatës Ylber. Një porcion 50 gram të farave troje të kungullit përmban prafërsisht gjysmën e rekomandimeve dhe ditore të sasisë magneziumit, e cila kontribon në rënje kontrolluar të zemrës. Na që jemi të dashëruar, si dhe relakson enë të gjakut, du më thonë enë të gjakut të sahonat e këto, di që keni. Gjithashtu ndihmon në rregullimin e tensionit gjakut, gjë që reflekton në disponimin tuaj. Ylber, dojë më gru, martohë me qëto. Kajtë qëtoj kakë, me tensione, me kajtë. Farat e kungullit janë burimi pasër zinku. Zinku e rëndësishëm për trupin e njeriut, duke përfshirë imunitetin, shëndetin e syve dhe të lëkurës. Radioaktiviteti zero. Ship, troj, thank you very much. I thash do shok dhe ru ma shpinën. Ate ishin kënë shku më marruj shpinë. Ma kanë harru shpinën, e mytin, nëse s'muj mu që uson të... Ta boj vishi prov? Në Roma bukëroshtë si e li e li mirë. Shumë bukër fustani. Pe këse ka sigoresa, po s'ka gele. Biseden gjeshur. Djaloshi që vjen është i menqur. Shë sociolog. Ka kryu dhe dishan në Londër, një kolegj tjetër. Ka qenë gazetar. Është mëj gotë se unë, vishë që të e ma kalan. A mëj bukër e jo? Maj bukre jo, 2 vjetë maj rrisë e urdo. Po, good, kena minguz gjithë shka hera e 2 të njetë që për ta kore me ta, një ditë këmpi i kafe, murë me pagu, për di këtë triki politikal dhe këshë përmurë me pagu, mora unë, triki i estrades, nga këshë pas pagu, këtë që tërkush. A për mua, për ata, nuk e di. Po, për mua. Shkoj me Duart Trokitje, vjenë në skenë, këmë shku mi marë atje, e, a disaj gato, mu shimi pru 2 hera shë donë, njëherë komë të mja pru, ma vonë trupin. Duart Trokitje, Bisari Meri, vjen s'ken. O, madhështore hapja. Halot, du të mi qutë dere, së shumë i gotë. Jëpë. Ullë e bërë burë pak. Kam qëtë në të qyshë shto. Apo, a, politikanë kanë qëpë një pa popli pisnelë të të qyshë. Bolë nga keni hyper qëtë. Jena mësu. A shkojmë që aty visar ullë. Mitrovic, i ki publikur visar. Mi mrava më vjen shumë mirë. Rani parë, shkoni në shpise, përdo mi shtrikon të njëri. Ska ku vlasin. Visar, sa je i gatë për burë? 1.97.
1997. Pa, shka do më thonë. Ani tash. Kombi kisha shtrik aty, po. Kur ha? Kombi kisha shtrik aty. Ja, mbi është njerë. Më pëlqeni njerë të kombi, jo më koleksionist. Kukur në ashimin, kukur në ashtë njerë të kombi. Po ashtë do të qezë, ja, miro. Njerës, ka një që ka qef me vjedh, bu më pëlqenjë këmbët. Shumë thjeshtë. Visar, hera parë që përshkon një show televiziv. Pse? As të kanë thirë, a nuk ki një ku të kanë thirë, as ki dash me një që për të thirë. Ma shumë s'kom dash me një. Pse, Visar? Zdi nuk unë isha bashkë rahat në këtë emisioni. Pa ta mësu me qenë shumë serios. Po bre, pantola me vishë, një konë. Mjekra në pas kërshu, kuj do mi ashtu të ashkit mjekër mas i ashtu të vetë vendosjes? Ma për para elshova që mos më alshu dikush. A po, a pat e lëshima atë, a? Hajtë ta hekim qëta që të dilemen shka u bo me Albinin edhe mas anaj dalim në temat ndryshme. A ka i mëtë që pajtohi? Jo, na të lënu më kemi, po nuk kemi mujtë më pajtu për mënyrën që shme jesë bashkë. Edhe është përmenimin tem normale që vjen një pikë ku njerëzit edhe që kanë bashkë veprue edhe që janë shokë nuk vazhdojnë më bashkë sepse kanë i parmos pajtimi. Oke, a është njëri mirë e keqë për Albini? Albini është njëri mirë. Unë menej që i ka disa gjera kapim, po për ndryshë është njëri shumë i mirë. Na kemi qenë shokë për një kohë gjatë, besim edhe është njëshin konta që tu të shokë edhe për një moment për ju vjen ta një pes shokë për i thonë njënit, se ju pengoj ke shumë me do veset tina, dhe për i thotë, dush mi ndru që tu vese që me mujtë na menajt bashkë. Edhe a i thotë, asë nuk i ndroj të vese, asë nuk shkoj kërkun. Ta thonë, anë i hajtë për na, për dalim. Edhe dalim nga pes për shëshnis. Edhe na pak qashtu. Dhe me thonë, me qenë se nuk pat mundësi me ndryshu mo dhe me vazhdu vetë vendosin qysh ishdash me u vazhdu, me një demokratizim edhe hapje të subjektit, atëherë u dash që me dalje. Vesh nuk jetu e shajt? Jo. Albinin s'pishan? Jo, s'pishan kërkën, po... Ka trunin interesant Albini? Be ka. Apo? A i keni marrë nëjësant për ti, a i keni lonë nëjësant ka dollet, a qëshu data, a zut një një qëtër me qëtër kona, si si në trathipë mdo këtë kjo si burë gru. Ma mi si, a zut Albinin më nekëll qëtër, Albini juve më nekëll qëtër. Kër dohën vlazni, që ata që e majnë babën, marrën ma shumë. E kush ka majtë babën? Ata. Ata, a? A një depo që si Barceleta, a? Kaj shqiptajna, me starojnë, me së që një me nervos dhe me kjo Albin. Albin, përshëndesim, a këshu Albini? Po, Albini qdo që vendore dënë. Albin! Visar kam edhe një vrejtje më falë. Nuk ka faj asë prindë tu, asë ti që ta kanë gjitë emnin Visar. Masi si jenë vetë vendosje, Visar s'ka mo, du t'mi e gjemë në vëpi emrit. Ja, nuk pajtona me ty qëto. Sa ty e në konë dy vëja, njëllë në komarën e një akamet. E ti, ku e konë aty se ki pas, vë Visar. Jo, dhe unë jë në konë njëra vë. Heke vë në bua, bëne ahtisar. Mund është mi bo bisar, cisar, shako qeter. Ja, mos vazhdo mo. A dole, është qëja forta, qëja forta, mu i mi thonë edhe ata. Në më thonë, do mi moj qëto. Qka thatë? Lisar, LDK, Kusar, Mimoza Kusar. Visar me Mimoza Kusar, apo bërë një koalicion? Koalicion jo, kështu kemi biseda bashkëpunim në regullësht, po koalicion jo. Partia ju i qysh pëthirët, qëtash? Nuk kemi, halo, emën... Po është një GDP, GDP, është që a grupi... Po, grupi i deputetëve pavon. A rastisht e bot GDP, kështë e kini më ngritë GDP në shtetit, apo ka qëllu që ashtu? Po, kjo GDP në anglisht është bruto prodhimi vendor. Po dhe, po? Na jemi prodhim vendor, apo jo? Po, bruto në kërrit një, a? Edhe bruto du të merit. A, se kanë bo pa i një ta. Interesant, politikanë edhe me dhepru meqëm të këta përsho. Visar, a daloni që zdi një gjojo politikanë s'kini lidhe me jetë? A daloni kështu? Po, e vremë, vëlla. Sa ma shumë që të rrëshme ta, sa ma shumë. Gjysh, për ragoni. Paj, ka një herë kesh njëri, ka një herë, se është herë komike, herë tragike. Ma shumë edhe ma shpesh për është tragike, fatkesesh. Okej, bëllë marë për ty Visore, a dini që Visore di kur kënë kamarjarë, a dini? A ka ma marë që mu kënë kamarjarë? Po në ashtë aso kënë, a e kënë a? Një kënë kamarjarë. Për ma? Po, më rëgjë. Kamarjarë, kamarjarë. Në krejtë jetën temë, kom punu 3 mujtë ditë kamarjarë. 3 mujtë ditë bëjnë 9 dhejtë? Kom punu dikun 7 vjetë kuzhinjerë.
Kuzhin me bogjella. Bogjella. Po një emision me bogjella që si. Ja sa das mundin se çash kuota ata. Jo, ti më morë emisionin. Edhe fagjella ti më bë besar. Çe shto se keni ditë për shembull. Un komponuam në restoran për një kohë 6 vjet në Londër ku kam qenë, sa kam jetuar atje, komponuam në restoran që ka pas një menu pak a shumë me hamburgera, me bifteka, me fajita, është një ushqim meksikan, sallata, pastaj pica kena bu, kështu më radhë. Domethënë, gjitha këto pak a shumë dimi po. Cilën vim mas miri për shembull? Nëse i vetë grunë dhe fëmijët e mi, mas miri dimi po fajita. E di shka thot gruja? Shka bën fajita, jo, fajita dimi po mas miri. Për ushqim e ki fjallë. Për ushqim dhe? Po mirë dhe për ushqim, ushqim shpirtit ka të lefar ushqimi. Se e, bëni bëri fotografi, kur se ku patë të kesh, kur se ku patë të kesh. Ta është përdo më kësëj, të kamarjeri, bravo kush po nën gjithë shka. Bravo kush po nën gjithë shka. Se të nguca për që thash, bolë mora me punu kamarjerë. Se cili duhet me punu mjanis, ma mirë me mbas një njërë që o punëtora që s'ka punu kur rëdhje film për shtetë, orë në? Jo, shumë ma mirë një njërë që ka punu e që punën edhe që e kuptën mënyrën se qysh jetën qytetari. Po. Në thonë këtë jetën e zakonshme që e bëjnë të tjerët. A ka ne politikan që s'ka punu kur? Une me sa kom paktu në Kosovë ka shumë që vendin e partë punën se kam pas në politikë. Po, a? Po. A, për që ato ata s'pa kanë pora se s'kanë punu kur? Qashtu është? Qita politikalat e juj. Visar, nëse për maj e kun kamarera, ka mund si jaronit mja qiti pija, di shka? Po, mëre. Që që atje e ki me tabak e më krejt? Qka po tënë? Ka dhe mi hershka ka për pijeve. Ki, oj, ki, HDO, ki, akëll, shkrin. Dhe ma që aty një uj, si zutni që to, edhe i femen tëftëft. Ade, kamarera bëllet ku bëllu. Ebe, po me të po Albini, thët, taj hum gati bëjshe qitë që uj, të une kur gjo. Merë dhe pje dhe për veti dishka se pagun. Tabak e në kësimi cilë? Kusë mirë. Falimderit shumë. A bënë pagesë një qëtash a ma vonë? Jo ma vonë, se... A vjedhën? A vjedhën cek? E, ja, që e me zbjellë shumë dhe. Hajde, që sa bukër e boni. Që si njerëzit duhur në Kosovës, pa komplekse. Visar se jo ndo kamarjera, në fund ku ta mledhen Shakipi, ta mledhen edhe datën. Fap, të bëhet 2.000 euro. E bravo për qëta që nga shërbeve. Të bofë mirë. E bravo, falëndirë. Qëta është shumë galëzo dhe ti mu që a ke punu dhe më më shërbiju dhe ti, apë jo? Unë e këmë bo, i këmë një mu babes me bo plisa, disa operacione. E, ma bëni plis? Plis, plis i bëhet pileshit. A për rruhë është ti ta bëjt plis? Masa në zërë. Vetëm fa. Deli plis i vogël, po... E, shko, bo një ma... E, këma se nga klasim, më sorry. Për të më cëllë për këzibit. Urma? Gjemilit ja bojmë një plis për gisht. Pak paska, pak paska. Ma se visari du të mi falendru mas pari që ka ardhen show se kursu konë. Dhe, është interesant visari. është interesant visari. Mirë. Urna? Ka vatën mi ndreqë? Jo, ka vatën, se e kum marrë, e kum fshej, me s'pi pa visoj se mund t'mirasi t'fikt, se është me zemër. A pjo kujtojt, aja hajde me zemër, ko nga patën lodhë, me zemër, ku ki zemër në tash? Aja latë zemër, aty i murët ju gurë të njëllë, të sa është ka patën. Që këshërë, visarë, pa të pëngon kravata, a heki. Ja, ja, s'pak shumë e bukur. Ma shumë e përqenë që o ku që zi, se sa që i ka zemërët. Pa, pas, me qëllim, po mdogët për njësë. Me qëllim, jo vëllaj pata, ja, 4 kravata që aty, ke një me ftyrët hashimit, një me ftyrët kadris, ises edhe dbegjetet që ato dbegjetet nuk në nëzoni. Edhe as i femen s'ke, as një femen politikane, o more, pëse s'dërzohi ju politikan një opë këtë femenëve pushtetin visar, haj. Na kemi nënkryetare Aidën.
Aida, thash, kështu lavdu Aidin edhe sa interesant, po ja, a përdor telefonin shpesh Aida, masi ma përmene? Veç kur kona janë shumë të rëndësishme, me thonë. Ku s'ka me shkruar janë janë shumë të... Dënja veshit mirë, s'o ka gjunë, mirë. Ku t'ka janë janë shumë të rëndësishme? Qatër po, për... A gutët t'u shkru? Gutët t'u shkru, po një ku kjabon shkru një. A, se ku kitova ka dash mi shkru, atë mitin, e pëtin? Ujat e ija është shumë ofër. Në shta ka dash me shkru e atë mitin, u shkru ka prekën vant is. Ka njerë dhe këto, a ke po këto programet vetë sugjerojnë dhe fjallet. A po, a? U shkru e atë një vizja vënd. A ka sugjeru kompjuterja trunja i dhe së të? Në thamë, veç ka njerë ndollë, jo, në basi jo në këtë. Jo gjithmonë, a po? Jo gjithmonë, atërështë. Dush me mbo pyti ti mu, visa. Hajde. E a disa, i një kam mungoni që shini konë bashkë jo. A ju kanë pas hi ato protesta. Kush nga bën protesta mu, që nga u kanë do, u kalka atyja. Ku e në të bukëroshat Dardonje, Fisje, ku shë qëtër me ju? Dërgacini, Fatoni, Shqipja, Besa, Salihu, Frashri, Dërtoni. Frashri, kë shoki i Lajmë Zekës. Po, që ata. Qëtër kanë ma betë mirë, ta zike. Po, kanë ma betë mirë. Qatë shumë duen, sa së bujnë me najtë në distansë, po i afrojnë një di qëtërë. Ku ka dash një pa përlonë e herë. Normal, me gruna përlohë është i taj dhe tash? Une nuk guzoj fërt më përlohë. Pse? Sepse gjithë fitën ajo e më vjeni nati. Ue, me kanë një martu vla, me Tajsonin e me kanë gjithë më duke shdo. Disa e konë shumë aktiv në për protesta. Po. Sa thmi i ki? Tre. Ka, gjithë ditën protesta. Unë asë protesta, asë fmi, ku të do me të jo abzotit i e përkret, me protesta, me fmi me kret. Dë djemi një qik, dë qik a një djallë, tre djem? I kam dë djemi një vajzë. Për të bëjdoj pyti provokative që një është në gosht, mësu përgjith, a ju dinë e mëna fmive? Që shikan? Stina është pesën e kjeqe. Përshëndetje Stina? Deti, i cili ka 8 vjetë, dhe Liri, maj vogli, që i ka 5 vjetë. Kërtova në skandiku përshem në kush mi pas zemnin Albion. Këshe adje Albin, Albion, po jo. Ko këshku krejt që të ka Stina, kjo. Visar, a je ka një është hadla? Shumë. Okej, krejt? Po. Si t'ki pytje, ki me mëngu s'ti mu, tash për dves demarkacioni, tash pak sërëzisht. Demarkacioni, a ke gabim a jo? Demarkacioni ka qenë gabim dhe gabim që është kalu kështu. Për kundër asoj që është një për kriterëve për liberalizimin e vizave. A kriterëa jo, a mëson e trik? Kriterë është, mirë për kemi dy kriterë. Luftimi korupcionit. Luftimi korupcionit që është proces edhe ma i fështirë edhe merë kohë ma shumë. Ndërko që demarkacioni ka qenë që është tje një votimi në kuvend, është dashtë së paku me pritë derisa të përmbushim këtë kriterin tjetër dhe pastaj në ndërkohë të ashfrytëzojmë të kohë për me rinegociu marveshën me Malin e Zinë në mënyrë që Kosova mos me humbë atë pjesë teritorit që e ka humbë me këtë marveshën realisht, që janë 8200 hektarë e që si sasije tokës dikush me ndonë që është shumë, dikush me ndonë që është pak, mirë po në këtë sasi tokës dhe me pas për asyush që është një resurs jashtëzakonisht i rëndësishme, ajo është një burimi ujit, pra burimi ujit Bjelluha, dhe natyrisht që uji është resurs shumë i rëndësishëm edhe social edhe ekonomik për se cilin vend. Edhe Kosova nuk është që ka shumë burime ujin në mënyrë që të falim ato që i kemi vendve tjera. Që që mendoj që këtu është gabimi kryesor që është bë, dhe po ashtu është gabim e rrezik për të armën nëse kjo vendose si precedani negociimit marveshjeve të shënjimit vijës kufitare të tazëm në të armën kur të abojmë atë me Serbinë, sepse nëse vetë metodë kjo regjistri kadastral meret për basë, si që është marë për basë në rastin e marit zi, atër me Serbinë dhe kemi punë të dhe shumë makeqë. Dhe në këtë drejtim, konsideroj që këto jënë edhe gabimet e dëmet aktuali që jashtë kaktuar Republikës Kosovës,
po edhe në anën tjetër ato që ose mënyra se si do të jehën kjo marrëveshje në të ardhmen, marrëveshjet e ngjashme ose përgjithësi në perceptimin e shtetit tonë si një shtet serioz. Sepse shteti sovran nuk mund të jetë kur sovran nëse nuk i ka edhe po të forta edhe jo të forta. Po pra. Pra nëse si do mos joja do të më kole fort. Jo, s'po thonë në këtë rast po përgjithësi. Për shteti serioz thotë jo. Veçanërisht në rast të shtetit është që kur thu po, kur thu jo, thu jo. Mm-hmm. E, me këta politikanë që kemi pasur deri tash të cilët Kosovën e pavarur për shkak se janë të varur vetë e kanë varësu, na si shtet po rrezikojmë udhëksin e pashtetit që është kryesisht impotent dhe infantil karshi interesit vet, edhe në të drejtim mendoj që po se ndryshum qasin komplet ndaj shtetit ndërtimit, do të kemi punë shumë keq. Edhe më keq se që kemi sot. Neve nuk na vjen potenca, mas i përmendë fjalën impotencë, na veç rrim edhe ka kush punon për ne. Po veç të një mos çuditmi kur si njohin fëmijët ton. Dhe nga veshin, ka parceletat bukra, original, kujo sa gjysa Albin Kurte të ka përgjigjit meqem. Ama i meqem ti Albini. Mirë, unë të rokë na do më thonë rrugë drejtë, si pas teje. Po, jeni rrugë drejtë, po ma i meqem ti Albini. A, qëfar pytje? Për qeni sinqert, da ishtë na i meqem. Unë i du njërët e sinqert. Albini të këshyre emisionin të thonë, ku, qëfar asi, që shka o përgjigjë? Për qëta, që ka ke e fort. Kushti dytë ke korupcioni. Se botë mas pare luftimin e korupcionit, mas një demarkacionit. Kjo ka qenë një prej propozimit që kemi pasë në tashkohën e fundit, veçanërisht mësi o arrit kjo marveshja për, që pa e quinë, për rishikim të në mes dy prezidentve, atër ka qenë dashet pak tënë me shfrydzu këtë kohë, edhe me punu në demarkacion, pra të mos ratifikohet një marveshje nësa ajo do të ndryshoj. Edhe në anën tjetër të përqendrohemi luftën kundër korupcionit, në mënyrë që pastaj kur përmbushën dy kriteret, të kemi shumë afër, do të thashë, liberalizimit të vizave. Mirë po, mendoj që ka qenë insistim mbase nga pak i zyrës BE-së, shumë më shumë i kreve institucional të Republikës Kosovës, që të vazhdojmë me demarkacionin, sepse në luftën kundër korupcionit, ata kanë një vështirësi gati se të patë i kalushme, është që do të me luftu vetën. Probleme kanë me boni gjatë tjilë. Rjedhimisht kanë zgjedhë që me vazhdu me procesin e demarkacionit dhe pastaj të shohim e të bëjmë, i thojmë sajmë për luftën kundër korupcionit. Pak ma herë thate, shteti pavarur, këta janë vetë dvarur. Kush janë dvarur prej kujt? Po mendoj që edhe dosjet për keq bërje në politik bërje, edhe gjitha ato keq përdorime që jënë botë pasurisë publike, paras publike, edhe në përgjithësi të institucionit publik, këto mund t'jenë një formë e shantajit që mund ndërtohet ka shikë të repolitikamin, më njërë që ata të bëhen edhe ma të dëgjushëm edhe të shojnë për e maljet. Edhe shojnë për e po. Ta shë nëse më pyt mu, a kom fakte për me i bukë të dyja bashkë, nuk kom fakte, mirë po mendoj që rezultatet që i kemi parë në veçanërisht në Kosovën e pas përpallës për pavarësisë, edhe mënyra se si edhe sa të gatshëm kanë qenë këta politikanë drejtuësit e shtetit, për të lëshu për ndaj qëfar do kërkese e koncesioni duke reziku edhe vetë thelbin e shtetit, të regon që këtu ka një dëvërtet të cilin ne nuk e kemi parë dhe nuk e dim. Êshtë e pa mundur që dikush tjetë aq i pa dishëm sa të pranoj diçka si të azëm bashkësia komuna me shumë i qërbe dhe të pretendoj një kosisht sa ajo nuk e rezikon Republikën e Kosovës. Pa. Ma shumë e do një Kosovën, anti-Kosovën. Kosovën. Kosovën. Pse u datë nër veti, kur këtë të shku mirë, patët fitu shumë vota, edhe këtë ka i rëzoni këta. Pse u datë? Pse s'menut ma tepër për Kosovën se sa për veti. Që përthojmë që ato që përthu s'kena mujtë mi duru Albini, së i kumë një këto fjallë. Në për opinion që përthu, në më thoni ka pas Albini dysa parime të pathyshme. Që s'duru të vërra dhe pak, edhe jo dhe Albini. Nuk mundë më thjeshtu ka që shumë të arsyen për ndari. Po, mendoj që mënyra se qysh filloj me marë formëve të vendosja, veçanërisht vitit fundit, fund vitit 2017, ka qenë një devijim, do të thësha, i mënyrës se qysh ka funksionu dhe qysh ka vepru levizjave të vendosja dhe në atë kohë. Pra, ideja ka qenë që, natyrisht, meritjen e përkrahjes e simpatisë, ka qenë një hapje e brendshme që i ka kontribu kësaj rritje dhe ka mirëmbajt ato. Dhe në këtë drejtim, levizat e ndosje ka qenë ndryshme për subjekteve tjera për një arsyje për mendimin tajmë kryesore. Ajo ka qenë që levizat e ndosje
ka pas antar dhe aktivist që kam pas besnikrin dhe ides, konceptit, programit e kështu më rrallë. Më thonë njerëzit që kanë orë Lëvizë Vendosi, as kanë orë për nëj interes të punësimit të aty për atyshëm, as nuk kanë orë dhe për shkak se e kanë dosh një njeri, po kanë orë për shkak se i kanë besu një programit caktum. Dhe kjo ka qëndosh me unë mirë mbojt si bazë e funksionimit partijak të brendshëm, pra të Lëvizës Vetë Vendosje. Po, fatkeqësisht, në pjesën e fundit të vitit 2017, është intensifiku kërkesa e insistimi që besnikria të bartët prej konceptit e programit të njeriu, të emri njeriu, të rast Albinit, po s'ka rëndësi të kusht të ke fundit, dhe më thonë të kjo është për mu problematike, sepse kjo e krijon edhe një subjekt politik i cili më shumë karakterizohet me liderin se sa me programin. Dhe mendoj që kjo është regres, pra është këthim prapa në një proces e kësha qujtë demokratizimit e emancipimit shëqërore politikë për cilë Lëvizja Vetë Vendosje është angazhu për një kohë shumë gjatë, pra më shumë se 12 vite. Ko kjo i trashi? Cili se kemi shumë? Nuk e hongre me thonë shpendja, se do shpa të thonë jo fisi. Shpendi shko të bo, shpendin e ka bashkë djali tezës. Bashkë. Shpendin... Stero. Bashkë, kështu të zakë, përveç asaj jemi rritë në të njëtë në hymje. Në më thonë me shpendin, praktikisht jemi rritë bashkë, dhe pëse është ma i rritë se unë 4 vjetë, po shpendin është ashtë komunë në Prishtinës, për vëhesh komunë në Prishtinës. Për 3 muaj ditë ka bo një punë të jashtë zakonshme tash të mandatin e dytë, dhe besoj e do të kërkoja shumë që me vazhdu me të njëtin rritëm, në mënyrë që komunës Prishtinës, e qytetit Prishtinës t'ja kthej sa do pak. Ha tash për të ngutë, si tash i ka pru do gropa treja t'bukra ka rruga be, ku i morët që do gropa treja, t'pa përdorne? Po këto janë vendore, po na i kemi bo bashkë. A po, a kreti bot, a? I vetë mi rast është kur me një të shajt, një mund është mi shajt dy vetë është këta dhe të shpendi. E shajnë për shemë lëvisarin dhe shpendit i djekë, se na pëtijim shka shajmë na shqiptarë. Shtu që... Letë keshin njerëzit, letë keshin njerëzit. Visar, pije ujnë burë, se ma vonë ko me ta pagu. Ta është takëshyrim për duhet vetë koalicion, koalicion me këndë kini me bo, qarës kini pa bo, se së përbësoj që mundi me fitu vetëm. As ju, as zetë vendosja. Me koalicion, me këndë, me këndë një ma afer. Mund do kërsh ma shumë ftyrën si LDK-ja, pak qitë pjesë e ki për DK, a kërëk, nejna, këndë. Ftyrën, në basë edhe e këmë që shpo thuti, po asë mendjen e asë teshat si këmë. E njeri ftyrën nuk e zilë, apo jo? Jo. Që të ftyrë që e këmë, që to e këmë. E këmë une, unë e këmë une dhe matë kjeqes për bëjzohet, se lëshka. Se a i kështë zilë, ti përshamë ftyrën tonë e më të pas vedi, kush cilin për merë? Ku ftyrën e kuj mi a marë? Ja kështë a marë i berit, po kjo i pa ftyrë. Po që ati që i ka dy ftyra, mu është bja marë njënën. Ja, dy ftyra shë du, ja, ti në rete. Okej, me kënë koalicion i pritet? Që, na mendojmë që, dhe një gjithë që du të mendojmë Kosovë, përveç ndryshimeve politike, e ato ndryshime politike nuk jënë të arritshme, asëse nëse PDK-ja vazhdojnë me qenë pushtet. Pra, mendoj që kjo kopje shtetit që ka ndodhe për shihet për çdo ditë, se si kontrolohet këtu aparati shtetëror për njerëzve të caktuar, e kemi dëgju shumë mirë për mes atyre përgjimeve, bisedave telefonike të aferës prëndo, atëherë kjo nënkupton që domës dëshmërisht në ndryshimin e qeveris në nivel qendror, ose një qeveri që do të amonsën të sa dhe pak në ndryshim të politikë bërjes Kosovës, një qeveri cilë nuk do të kishtë PDK në brenda. Pra një qeveri e cilë do të kishtë mundësin duke mëse pas PDK në brenda me e qliru aparatin shtetëror nga kopja në mënyrë që me e shëndru atë në një aparat shtetëror që i shërben nevojave qytetarit edhe interesit e vullnetit politik ti, e jo njëzve caktuar, pra interesave që quen kështu partikulare të njëzve caktuar. Do më thonë, për të kënë pi përjashtoni mundësi me bo koalicjana, po? Mendoj që problemi kryesor që e ka Republika e Kosovës sot është të kjo kopje shtetit, e kjo kopje shtetit mëse shumë, tjesë për thonë që është e vetëmja, për mëse shumë të është edhe e dizajnuar edhe e mirëmbajtur nga kreu i Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo është fakti. Por është në partit qera ka? Natyrisht dhe po. Mirë po konsideroj që problemi kryesor, pra po them, dhe jo i vetmi, është fakti që PDK-ja e ka në kontrol këtë aparat shtetëror. Dhe mendoj që edhe demokratizimit të brendshëm të PDK-së
do t'i kryen të një shërbim të mirë, po t'ishin ata në opozit dhe jo në pushtet. Kur ta mendosh... Jusë keni thonë për dëfëm i qënë opozit, po t'eshit mi qënë shpe. Kur se keni thonë opozit, e në shpe dojmë mi qënë. Shama bua ata në shpe? Pa ishe, unë e shoqin i numëri deputetve shumë rallë vi në kuvend, ata rinë në shpe edhe duke qenë deputet. Të më thonë, da tjetë zjelje tyre, se ku shkojnë pastaj, mirë po... Në pushtet ku i mundësohet me më mbajtë këtë kapje shtetit, nuk është mirë me i pasme. Tash ju si grupë parlamentarë, GDP-ja, GDP-ja, a jeni të lypë se më kujtu që tash i Kongë? Another baby e të lypë? Titullin e ka Konga në Shqip, o leshi babës. Po dhe, shko bobre? Më falë visra, u shpina, u harrova shpinin. Shka bo? Zorat! Zorat, thënë, për mua për visarin, bla? Falë derit. A, për mu? Se qëka në kravat? Pëllojmë bashkë, visar. Gëzohat Albini. E ku shë pruni, qëta? A mu do ka ke kadrija me ashimin me kera, Isa, ku shke? Ata a pruni. Another baby. Cila ka me qenë në Another Baby e grupit juj? A pyetje pak pa lidhje, pak e vështirë? Jo, veç na spari duhet me kriju subjektin politik, jemi shumë afër, do ta shpallim së shpejti, besoj. Shef kush? Kryetar? Po nuk kemi vendosur hala, ato natyrisht do zgjidhen prej anëtarësisë, nuk e di. Ti je më stabil, më serioz. Ai fisi për shanë në për Facebooka. Kë dardani për rra njerëz. Frashi gjithashtu. Shako qëtër atë? Shpendi i trash, su në vjenë, edhe me dash, bardhe, ma pëdesa për t'vjenë. Ja, ti për do ko bo kretarë. Anja, po vjenë t'i ndërsovë dhe bëto? Ku? Të nadë. Më mpërzonë edhe mu si Albinina. Nuk jo besaj mo, një hekë një shumë mjekër ju. Jo, në më s'përshkrejta Albini. Norvegji. Visara, këna bu një pyjtje një anketë bukur provokative. Jo për ty, në... Në opinion kështu, në Oxygen Show, në portal, a do të kishit ikur nga Kosova? Ma vonë e marrëm rezultatin. Shka ta mërmene, shka u përgjesh populli? Nuk për të kalëzoj apjedin aspjedin, se është pyjtje për quiz. Pyjtje është shumë provokative, me qëllim u bo, po zdut me ikpi Kosovës, masi që ka marru sondajji. Shka ta mërmene, shka ka thonë populli? Pyjtje është shumë rëmë, a do të kishit ikur? Edhe nga sondajje tjera, nëse është ka... Ka pas për një kohë gjatë, veçanërisht tash një interesim jashtëzakonisht madh të njerëzve që të, s'po them me ikë nga Kosova, po që të dalin nga Kosova në mënyrë që o të gjejnë vend pune, o të kryejnë një shkollim më cilësor, o të kenë një shërbim shëndetësor më cilësor. Dhe mendoj që këto janë arsyet kryesore pse njerëzit sot, sikur edhe më parë, kërkojnë ose kanë interesim me dalë prej Kosovës, si me kalu një pjesë të jetës nëpër vendet ku këto shërbimi në shumë atë mira. Edhe përmënon që e në përgjish njerëzit? Po apo jo? Po supozoj që ma shumë ka qenë për po. Ma vonë e marrën vesh përgjishëm. Vërtet se se di asumë se e marrën sondajin. Të të shabë e fasu për të mirë nëse është ndryshë. E vonë do të gëzona nëse thonë jo, se du më thonë në nuk uzojë mu dërzuna, për di që qështu në kanë bo punën. Visar, duhet mi regullu dhe me besa ka gjerë sot një alë kena Mës vetë, asë në Kambogja që të Polpotis në konë burgjët që asisoj, e lemë hospitali. Muni mi bo, po përndo këtë që si një ka do një këtë deputete, keni bo këtë punë, biznis, hajte na këshë përpërlamë. Po, është të vërtet që disa dhe zdojnë. Zdojnë, zdojnë, pse? Unë në menej që në politikë Kosovë kemi pas dy probleme madhore, për shambull, nëse e trivializojnë pak mua vetin. Okej. Kemi pas ose njerës që zdin e dojnë, ose njerës që din e zdojnë. Dhe me ndoj që në politikanin du të mi pas spaku këto dyja aspekti. Që din e dhe dënë? Po dhe du të me dasht. Po dhe du të me pas mendjen, idejnë, konceptin, po dhe vullnetin. Që shmi afton vesh njona. E kush ne i pruni këta njerës mërdlanë për sot? Ja, se di me mujtë me nëzonë që ato. Me mujtë me nëzonë që ta mija për shëndet prindrit. Për shkojmë pak me një kongë. All that she wants, Rina. She
So if you are inside and the day is right, she's the hunter of us, the gentle voice that talks to you, won't talk forever. It is an act of passion, but the morning means goodbye. Beware of what is flashing in her eyes. She's gonna get you. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby. Oh yeah. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby. Oh yeah. Shikues të ndëruar të Klan Kosovës, jemi me Visar Ymerin në emisionin Oksigjen. Falenderojmë Visarin shumë, njërit edhe kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje, Visar Ymeri. Nëse dikujt duket çudi, është gabimi joni se këtë emision e kemi xhiruar para një viti. Kështu që s'keni nevojë me kesh, kjo është kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje dhe mujmi ju kalzuar si parashikues çka ka ndodhur gjatë vitit. Kanë me më zhvillu shumë, kanë me fitu shumë zgjedhje. Veç Albinit i bjen mamë për këtë popull. Gjunë vo me Hunger Book, se në ka cofin unë i gjenë gjinja. Vo me ato me Albinit. Ska mo, a? Vish një, a? A ka, ju, qësi për thamë, a ka? Kështu ju spjegu në gjare që ka bëndodhën si paras shikusi popullit. Dhe të zardë beson. Aida Dorguti duke u bazuar një telefon të lodhë që ka Samsung A3. Vanzëmi prek shkronin I e ka prek U. Këta qertë me nëzishë pritën portalet. I kështë pa hirje qetëm për mi do këta djeme vojza që ishin të mërkullushëm dikur. Kështu që që dalin fjallët e mija ma hollë se që to në dorë se kini. Këtu, jo këtu, qëto. Këthejmë të Visar Ymeri, shef i GDP-së. Visar, hina pak në tripa. Poshë. Më vrejte. Jemi me Visar Ymeri në publikit, dashur. Ju me kullu që Visar i që kja vua pak një simbolik, po nuk e di pse. Visar Barcoleta, a kalëzën e në herë, jo, vla, në GDP edhe në vendose kërë kene qenë. A kini kesh në herë, burë? Kena kjesh, po si më sheftas. Që që kini pas, shuj se erë kë, nale, a? Me shka keshit, një Barcolet, qarës ki pa në kalzune, ato imi dito dhe Barcolet. Që që thirë një për shemëll, LDK-n në zhargonin e partis. Edhe na i kemi krejt emisionet në Kosovë, na Oksigjeni i kena bojma e garba ta. Që, pa folim kur gjo, kemi e, kemi hi, kemi talavash, ka s'kemi. Po ju që shë thyrshet vetë me veti na jonë në parti, me se kalëzot qilë në parti, po, si më thonë, këta, kush? Qërë, na nuk kemi bo shumë... Shabëm dhe dykën, keni mujtë qështu? Nuk kemi bo shumë... Për dykëja, kanë pas ato të vetat, a, këja i ka ato të vetat, nërvaz... Po, se cili kanë ka ato të vetat? Ju i nikon me panton me vi... Po... Hajde, kalëzona. Momentet ma kështu, me thonë, që kanë zgju edhe... jo vetëm busqeshen, për edhe qeshen nga njëherë të aktivistëve. Në përgjësi kanë qenë ato kohë kur pregatitëshim për shambull në i protest, ose në i aksion, ose në kështë nëral. E aty ndodhin shumë kësi të papritura, edhe gjatë pregatitjes, në më thonë, ka qenë njëkosisht edhe një me qujshtu zbavitje e aktivistëve që nuk ka të bëj domës dëshmërisht me një subjekt politika, me një njërë. E kemi pas një, nësi ju kujtohet, një
skulptur, si tip skulpture për protest që kemi përdor në vitin 2007, kërë patëm pas një protest kundër planit atisarit, edhe aty kanë qenë si kukulla se cili prej politikanve atë botë antarë të grupit të unitetit, po të kanë qenë të përkullur edhe rrenë, si trenë. E veç atisari ka qenë kështu në këmë. Që ajo ka qenë, disa kemi bo që ato ka qenë njëkosisht edhe një kështu. Idet ku i kanë qenë to visar? Bashka, po? Po, atëherë po, kështu, lindë që një idet, më thonë, në diskutim mes vete, me aktivistë, kështu me rallë. Lindë kënë një idet në këgja e përgjësume dhe pastaj ajo natër shkaj këtu pasuru, kështu, prej diskutimeve të ndryshme dhe disa veke idet e përfundimit. Më thonë, ka pas një proces edhe të mendimit edhe të kreativitetit gjatë tërkohës. Dere sa ka arde i të përfundimit për një aksion simbolik protest, ose prej... Dë bukra e kini pas aksionet, po ka pas... Hajtë pëllion diskutabili. Ka pas një dimenzion kreativiteti shumë të rëndësishëm. Po, keni qenë bashkë aty në semaforë, në të kuqe, të jeshilë, vetë vendosja, që që keni unë. Na i sekona, bus qesha me ju, ma shumë se me këto partit qera kesha, se në përgjësi keshi shumë e parti se pak organe në kry, pak organe në kry. Thatë valla partit tona. Me neve keshesh e këta i ke përqesh, nështë. E tash, ka politikan që thotë, nuk e thash unë, e thatë ju. Se ka nëmësu të politikanë këtë sa dhe e bënë t'i pytin, ti e tha, kështë pëndzirë në unë si Holbruki. Më mërë Holbruki ka pas tru, okej, më thonë, krejtë këtë qenë në gjare për i në organizu që to jo me vo, jo me pulla, jo me kësisame. A do me në kalëzu njeve kështë të... Pulla s'këna pas, fërtë, po. Keni pas, këto... Ma shumë vej. Derivate të pullave, po. Këto vo dhe kush i ka bo? Qashtu është. Pulla kanë qenë edhe që kemi marrë për tjerëve, a vetë kanë qenë tonat. Vetë juja. Shumë interesant që është për nëni halëa. Për që është ka për jo thonë tash, intimisht shokë, mësafer të dashë këtu dhe publik në përshpia. Bas bisedu si kur është smart, është interesant, ti këthen përgjigjet e bukra që të dhamë ma vonë. Mu shpina ka njësë më në dhimë të halëa për majtë, a këti kam i dhimë kalëzër, këtë flokë kanë mira. Së paska, shko bo një ma qëtu pa flokë visa në këtë moshë, ti gjalliri mërdaj, që në 97 i gatë. Ta qërë, nuk umërshin mirë flokë të kështu që i mamisim kanë rohë. A, që atire se kam raje, i këpas bashkështu. Ti ke qenë në gjari për gjithë që ka shka organizun veve. A, bon me në kalëzu, shoqnishi, gozin, lëtësjelë, qështë është ishi të parlament të burë. Ka kur së pa kalëzën? Mu mu ka bo vezve sa shumë. Gozin, mas pare, kemi mblion protesta. E kini? E kemi mblion protesta. E kini marrën për protesta? Shaka të pru? Po. Po. Jo, është në shtetimi bukur për ma vonë. A petë përgjigje? Ja, që janë dëllke, se kështu, shamo kërë, që ato, së përdi që është me i quj, për që ato kanisteret e voglë atë gasët. Po, ato si pashtetë përgjirë. Ato jënë pjesë e një cilindri pak matë malë, i cili ka në mëzgabov shatë 12. Kur gjuhët aja? Që gjuhët prej një arme. Edhe kur i gjuhike policia, disa prej atyre cilindrave nuk hapshin fare. Për fatin e jujtë mirë, nuk dheshin, a? Nuk dheshin fare, disa prej atyre kanisterë, pastaj nuk dheshin. Shka për mpelqen një prilli... Shka për... Okej, që përdoj bja se... Edhe që to, na i mbledhshim, na rrëshim mas protestës, disa prej aktivistëve, edhe i mbledhshim që to, dhe më thonë që s'ka shpërthy, se i përdojshim pastaj se ajo është pronë publike dhe zdo të me shku pashtë. Po pra, vilonatën rrugë në përshkullim marë një të mije, një asime lujtë. Qashtu? Ku du të bëqujtë? Te këta që si dojmë fmitë. Parlament! Parlament... E kuptum, furnizimin ku këni marë. Tash, distribuimin për dim, e këni gjujtë me në parlament. Transporti për në interesën? E, transporti... Transporti organizoj këtë njëra ndryshme, kryesisht për mes deputetve. Po, në kalëzët dy mënyrat ma të thjeshta që e përdojrë. Herë këpucë. Po ka me qenë përgjigje, pa. A ka mësi dy mënyrat... Herë këpucë. Këpucë? Po. Hajtë shtinë e qitatin këpucë? Po, ajo është ma e vogël. Ma e vogël, okej. A, zërna ato tonët gazin lëtësjelës që i kena originalet? Në këpusë qitasë Ilberë, për tasë Sënzanë, kjo i për dëkësë. Sënzanë. Qita këpucës të hekim. Që, u kryjë, që shka gjetëm. Bravo, visar, jetu më përqy. Fërt, a, ma madhe se që ka? Ti e din, ti i këpru vetë. Oshtë pak ma hollë. Ma hollë, për qëtë kajde? Ja, dhe është... Shka ma të hollë? Ja, në regullë është, po... Që kaqë? Qëfar puca e kiti? Pucat e kam
një unën katër të tetë që... Këto akom... Ja, këto, qëfar thamre ki? Qëfar thamre? Se që thamre për shumë mund shme qelë dhe me shtiqë të apo, jo? Hajde të këshujem. Unë e deshi. A të largohë, no? Po, valla, largohë, edhe ju preferoj shikusë ndërruar që ka që... Ja, ja, ma, ma e troshtë. Që kjo jo, atë asti ti puni drillë, se një jo, ma ja, troshtë. Që ti përvoj? Qështu është rëmëllak, është pak ma hosë. Që ti përvoj me këpuz? Okej. Që... O, që shko më qube se shpirin e kom blok. Shka të bojnë këta? E ma qonë a kukën e o shpita. Mirë, bravo. O, jo dua. Mirë, ka dolli. Se nuk e lojmë na emisioni. Mirë, bra është? Erë është e lane. Ka erë, po erë e lane. Qështë do mi fitu vota ti me këtë gënjeshtër? Pse? S'po mosh me ecën? Po i ka bëjnë gotë këtë. Mosh me ecë? Po. Po thot Arbeni, shtu pas... Nala, kiti këtu ju. E, bos, shfarë kome, bos. Visar ti ke bujt marrë dhe gjysa, se edhe bolli i këfil tje, edhe bës me nazon të nuk të të vanë në studio. Në ishtë marrë dyherë. Qikja, dyherë është marrë. Qikja s'pa bajka, qikja të ra. Forma tjetër, qësh e kini shti? Ja, qikja ka si njera, prej, po qërë, tash mund është... A është taj aparati që i bërë? A ka shti policia, më vetë mund ka si dretoja qësh? Jo, bë co jam kuriozë në shkatë shë. Se mund është pramë që tu pak me shpusi në farë vrime, Mi u marë pjesë të aeroplanave që përprodhuan, për shemë. Ta, keni pa, keni gjendë të meqëm, jo, të që i dinë edhe këto sene, të shërbim me vestërkrejke. Një unë api formave, që tërë formë? Ja, edhe forma tjetër ka qenë me në tërpë. Ku? Në e vend ku, për shemë, nuk kontrolej ke policia. Si shapa bënë ti, ti femës i konkurë, shapa bënë ti... Të pëjdim ti. Sa shumë e femë, ti përbu. Ti bënë e qëto. Se e nivat një partijës qëtë e thash, ku i kanë pas, foli të le frafjela jo. Ja. Jo, a? Ja, nuk e din ata. Ku? Dhe paka më mëngjit, jo. Visarap, do më të rapë qëtë kësi, qëtë adapter se tash ju duhe mu mush, se bateria dhe juve ka rasi, vetë vendosi, se si për dhe kësë të alvi ju ka bateria. Po, la për dhe mu mush. Po do të mbush për natë. Do të mbush për natë, që pësë që kjo është visar i mire që mu plashe këshpirtin kret me këto përgjishet bukara një këtë di juve. Visar, pjesë e misionit janë, është edhe bari atje, bulevard, aty ku ki punu 3 muaj edhe 6 vjetë si kushinjer, edhe ma vonë ki e kemi një pyte që atje 3 faktik e shti ki, një matë fështirë e ki dushmi zgjedhë ti. Po më nëj, unë shka kom menu që o fështirë për ty, se 3 janë interesante. Një e ki vetamin pak nga bota intime, hisë nga kalëzo. A kanë në vetëvendosje, për vetëvendosje, për thëmë, kretë ju. Të dashura, së kur të partit qera që kanë të dashura, edhe shkojnë në për Shqipnia, në për Samolla, në për Dubaia, në për... A ka? Shpirë të shkë? Në Dubai nuk këmni që ka qenë, dikush. Po këmë nëjë unë, së kërkonë së këmë pa. Më pa të thirë një politikanë, dhe shë e jo, hajë vërë, thashe ki përzi gjinin. A i shkonë të amanë. E përta e ki këtë pagune. A kanë pas, për shemëll? Jo, me sajtë ju në jo. Unë pak të më përvetimi me folë që jo, për tjertë. I sigur t'je që s'ke pas? I sigur t'jem plëtsështë. Me i samë? Këta emision e këshu kërë e jam, të që vëdhën. Që që ki thonë grusë që e emisione da, ku i thotë ma kërë emision, mi thonë këshu kërë grusë. Më fa, këtë di që mund është prahabit, jo, gruja, e... Që ka e me gruja? Muala. Muala. Muale? Muala. Muale fe shkurt, muala është ka. Që ashtu po? Fa, e mi ma kërë kështu, visar? A e të shëru në emën, a qysh? Po, dhe emën, pëllëshen shumë. Shka të më thonë? Është një vend i shajnë diku në Arabi me sa ma ka spjegu se nuk e di bashmirë. Mola për shëndetje ki. Ja, pa boj, majgore na, kërë demokraci vla, që e demokrat. Visar, mund është me më bo pytje, mund është me më ranu shka, dush me më provoku, në bëjt gjithë shka, sepse jëm në shërbim të popullit, që shtëshin të politika, jëmi në shërbim popullit për veti gjipa në kërë me kali i jopull. Mini, pa kali. Nëse s'kine, po dhe, ja kanë bo, po ndëllë politikanë, visar.
Ba ma i pyetjet vështirë, urna gazetar ja kon, ose je. Ama kështu të më mështrëngu mirë? Mos kujtë një që i na përgatit. Po shabeset, kryto Albinit. Qa... Urna. A i ki najherë kështu si angth, ose a ke mendu najherë, që ki me rastis me pas një musafir, i cili mund tjetë edhe ma virtuos se ti, edhe ma gjuhpret e mendje pret që më të mujtë emision. A kom si angth? Po, a ke mendu najherë që mund më të orë një situatet po, tjil, edhe a... A ishe tut. Tu bazu, për foli për politikan që i njo, ajo s'ka shansë me ndosë. Ja, ti dojmë, ja, ti dojmë ta. E tash nëse dojnë seriosisht, nuk jetoj me angthë, sidomos në artë, sepse për mu, këto është mësafiri mirë, për ne është shumë ma mirë dhe është ma letësim. A sham i bone mësafiri që s'di me fol, e duna mu mundu une, son të ti në knaqe. Po, kujtova që je i meqëm, s'ku kësë të mashtrova ku të thashtë që në knoqe. A, pa kajtë më dhejës, une për visorin, une. Visorin, që është pra pytje boni, se kajtë ta filozofi në kanë politikanë, mes në avjen dikosh ma i meqëm me në marë postin. Okej, okay. Cilit do këtë për politikanët i ma i meqëmi? Cili i përngjan Winston Churchillit, si mas mendimeve, politikanëve shqiptarë, cili... për ta marrë një matë butë Kennedyn, edhe një të sërtë Ronald Reagan. Churchill ki Reagan Kennedy. Mahatma Gandhi. 4. Prej politikanve për... Ton. Të Kosovës, anë përgjësi që... Ose të Shqiptej, edhe në Shqipni. Falla kjo është pyetje e vështirë, nuk e di tash për politikan të aktualitetit, nuk është se ndë njëri i përmbush... Do kriterë. Ndë njërin prej tipareve. Për të qenë korekt, ta shune me dy prej këtyre që i përmendë si politikan, për shambull Churchillin edhe Reaganin. Churchillin mendoj që ka qenë politikan që ka post një retorik jashtëzakonshme, po së qënë pajtu fare me idetë ti. Dhe mendoj që përveç roli ti në luftën dytë botërore, në këto pjesë tjera, në atë mendjen e ti imperialiste, që shaj ka dash me majtë për andërin britanike, kështu më rrallë, nuk jënë pajtu. Reagan është dyti me cilin po ashtu nuk pajtu në fare me politikat e ti. Reagan e mendoj që është njëre për njëzve kryesor për gjegjës që kemi sot një sistem shoqërore, ekonomik e politik që po zgjerohet në përbot, i cili është jashtë zakonisht i pa favorshëm edhe i pa dobishëm edhe për ekonomin, sepse është një sistem ekonomik që e kemi dedikuar në Kosovë, që shumë ma shumë u jep hapsire, u kryon mundësi atyre që i kam punë të mirë, pra të pasurve atyre që fitojnë shumë, dhe në këtë mënyre përjashton një pjesë të madhe të populatës duke rritë hendekun mes dvarfë dhe pasërë. Mendoj që politikat e Reaganit... Social-demokrat ju jeni. Po, e politikat e Reaganit lirisht mund të quhen me këtë termin që tash përdore shumë që është neoliberalizm. Pra që një farë mënyre që ka bo praktikisht Reagani është që i ka shkatru sindikatat, i ka shkatru organizime shëqërore edhe kështu i ka lëshu këgja shumë rrugë duke i deregullu tregun korporatave, veçanërish korporatave financiare për me i kriju pasurineve. Edhe me ndoj që edhe për shkak të këtyre politikave që ka njës gohën e ti e që kanë vazhdu pastaj, kemi pas krizën e vitit 2008 që filloj në sistemin bankar në Amerike, që pas taj e ka plejë këtë botën e përshirë që edhe sërë e kësaj dite vendet e bashkimit e Europian në pomojnë me talë për kësaj krize. Pra me ndoj që këtojnë politika jashtë zakonisht të rezikshme dhe në këtë drejtim unë e thash në base ka njës të meqëm po që zdojnë ose në të rast ka njës të meqëm të cilët me vedije në base edhe kanë bokesh. Tëna, a dhe në botë? Ka dhe në botë. Okej, Reagani është meritorë për lodhin e Rusisë, bashkimit sovjetik, shkatrimin faktikesh me Gorbachovin. Dakord, vetëm se... Si dajna ka kështu se o konë të bojë invazion këtë botë e Rusia. Vetëm se këto politikat ekonomike, kryesisht, që i ka instaluaj, e që kanë vazhdu bashkëtë në shtetë bashkëtë Amerikës, kanë sjellë shumë probleme dhe kokëqare me cilat për jetojnë nësat. Cilin lider botëror, visar pëse mes mja pa dhe këtë onë visarit, masi që bom plët humor me visarim, ta shojmë visarim jetë mirë këtu sene. Kanë cilin lider botëror e ki, më thonë, si model ose që inspirosh prej ti? Unë mendoj që për shambull që e përmendet prezidenti Kennedy, a i ka qenë edhe fatkeci ka qenë që ja kanë ndërprej prezidencën e ti me atentat, për ndryshe ka qenë shumë ma i mirë, ma i dobishëm për politikën, edhe në kushtet e luftës tëtë, mos harojnë për shambull që prezidenti Kennedy edhe pse
Mbasin nga disa shihet si prezidenti Dopta, e ka balafashu edhe e ka menagju një situat jasakonisht të nëzishme. Krizën raketave në kupë, për do më thonë. Krizën raketave në kupë, që ka qenë bota mëse ofrëmi një luftë të tretë botërore, edhe që e ka menagju duke dalë fitimtar, ka shi ndërsymje së bashkimit sovjetik atëherë. Dhe në këtë drejtim, konsideroj që po të vazhdonte me ato politika, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kishte pas një barazi shumë më të madhe shoqërore. Dhe racizmi atje do të zhduk shumë më shpejt. Në kohën e Kennedy-t ka qenë edhe Martin Luther King, i cili mendoj që është një prej kështu mbase figurave perëndimore më domethënëse në politikat e tij, sepse përveç që ka luftuar këtë segregacionin dhe pabarazinë pa shkak të ngjyrës së skuqes, ai ka luftuar edhe pabarazinë në përgjithësi. Pra, edhe kjo dimenzion shpeshherë i Martin Luther Kingut nuk fitet fort, a i shihet si një ullhesh si një levizje civile cila ka luftu racizmin, që është e vërtet, mirë po nuk ka qenë vetëm kjo. Kjo dimenzioni i një solidariteti e barazije sociale për cilin ka luftu Martin Luther Kingu, ka qenë po aqe në basa dhe majë rëndësishëm në përpjekin e ti politike. Qëfar me ndoni për gazetarët në Kosovë, se mu kujtu që ndërmjecimin mes Amerikanëve edhe bashkimit sovjetik në atë ko, e ka bo një gazetar. Edhe i ka thonë, Fomini i ka thonë ati shefit KGB-s, që se Kennedy o ka do më sulmu, që atë e rësë kanë një kuveceja, kuveceja jënë tutë shumë, edhe që roli gazetarët në botë që ka bo? Gazetaria në Kosovë, mas i ke qenë gazetarë ose i e, që me thonë? Për mëndaj që gazetaria në Kosovë është pjesë e mënyrës që funksionën shësëria jonë, naturisht që ka gazetarët mirë, mëndaj që një problem që kanë mediat nësët, jo vetë në Kosovë, po gjithandejë në përbot, po kjo është përfaqët jashtëzakonisht keshë në Kosovë, është kjo logika e tregut i cilë e ka kaplu. Edhe kjo nga rendja pas lajkave që përdo fëllë. Lajka me bërë, fake news. E cilë e ka shëndru tash gazetarinë ma shumë në një prodhim të skandaleve, se sa në raportim të objektiv të gjendjes reale. Dhe mendoj që një problem tjetër që është pashtu në base edhe globale, jo vetëm Kosovë, është që hapsira publike për shdo herë ma shumë po kolonizohet, okupohet prej interesimit për jetrat private të njerëzve që janë ftyra publike. Pra, ma pak po diskutojmë se qështje që kanë rëndësi për publikun, e ma shumë disa qështje triviale që disa për medjave pretendojnë dhe mendojnë që u interesojnë publiku, kërë në faktë su interesojnë. Publiku së interesojnë një. Që mendojnë që kjo do të duhet kthehet. Ashtë kemi në medjat tonat, kemi diskutime, debate për mënyrën se si sot jetojmë Kosovë, se qëfar shtetit do të duhet të ndërtonim, qëfar ekonomije do të duhet të kishim, e qëfar shpërndarit pasuris e mekanizma tjertë mirëqenit social do të duhet të ndërtonim, se sa për ato diskutime që mund të kënë një, e kryojnë një emocion në baset momentit, po ajo nuk kryojnë as emancipim, as arsyetim e arsyje për politikën edhe zhvillimin përgjësi. Ndësar faleminderit, shumë për informata, për rrjeshtëshmërinë, oratorinë, pyetja fundit është, a duhet të jemi optimist, po jo, a jeni ju optimist që ka më bëmi në Kosovë, se përshkojmë në barmi pika i gotoj. One, natyrisht që jam optimist, dhe mendoj që se cilë duhet me qenë optimist. Jo pa bazë. Optimizmi nuk duhet me qenë iracional. Po, nëse ndojmë dy, të zëmë prapë një dy periuda, të gjitha sondazhe që ka bërë Gallup International në periudën e pas luftës Kosovë deri, afër shpallës e pavarësisë, populli Kosovës ka dalë gjithë një populli më optimist. Dhe qëfar gjendje kemi qenë atëherë? Ne kemi qenë atëherë, jo në gjendje më të mirë në basës e sëtë, në jetën tonë, në ekonomin tonë, në shtetë tonë. Po e kemi pas shpresën që pavarësia, pra shpallëja pavarësisë, shteti ynë do të krijojë një hapsir dhe mundësi kaj tjetër për popullin kolektivisht dhe për së cilin për neve individualisht. Dhe kjo optimizm ka qenë përmendimin tim irreal dhe irracional, sepse nuk e ka përcjell fare procesin që ka sjell deri te shpallëja pavarësisë dhe mënyra që po shpallet pavarësia, që nuk kupton edhe çfarë shteti do ta kemi. Dhe në këtë drejtim mendoj që pastaj pas shpallës së pavarësisë kemi pasur një mastikohë natyrisht, një dëshpërim jashtëzakonisht madh që nuk reflektohet sondazhin, mbase po është reflektuar shumë për shembull në egzodin në daljen e njerëzve pikë Kosovës në përmasa shqetësuese veçanërisht gjatë vitit 2014-2015 që ka vazhduar në vitin 2016. Dhe këtu pastaj ka pasur një zhgënjim po ashtu iracional. Pra para shpallës pavarësisë kemi thënë mirë do të bëhet. Po, u shpall pavarësia. Po, pavarësisht se kemi punë, mirë do të bëhet. Pas shpallës pavarësisë kemi filluar me thënë se kur mirë s'ka më vonë.
Dhe me ndoj që të dyja këto si pozicioni janë iracionale, e ashtë më te për janë të pa dobeshme politikisht. Sepse edhe kur me ndonë që janë punë të mirë, nuk angazhohesh. Edhe kur me ndonë që nuk bëhen mirë, nuk angazhohesh. E ky mesi është mesi politik. Ku je i vetëdijshëm që punë nuk janë mirë, mirë po e din që me angazhimin tënë mund të bësh mirë. Klum goja. Që kjo është qëka i duhet së të ndoj pasurës. Visar, kena më shku që atje në barë vishpet vesa, biondinët a zëshkonet? Zëshkonet, sepse vetë jenë bjantë. Shka zëshkonet? Jënë matë vjetra. Qanë vete? Jo, në vete, a biondinët a zëshkonet, ju du të më shkonë, të kisha thonë cilat jenë matë vjetra, ose batreja. Më thonë zëshkonet. Puna, me siguri, muala qenë ka zëshkonet, se s'kishe guzuti me thonë kështo, të kish bo muala mazis Albin Kurti ty. Visari meri kënë një mja dëgju ëndren dhe kërkim faljen. Be, mamen, ku shkaj mameni? Interesant më burë këtë bu. A pishe që jeta duhet dhe ka pak me kesh. Visari e lëp comfortably numb. Pink Floyd Dav. Dav. Shkojmë visari në barë, ti që të ullesh. Unë për dalja me. Ta shë arshërë në zonin. Da është për vi. Is there anybody out there? Dhe sa t'inspirohet pak. Politikan, djali ri, asë nuk për amaj krahin, asë nuk për kritikaj. Gëzom shumë kur ka kësi njerës, gëzom shumë që ka edhe Albina, që ka edhe Hajredina, që ka gjitha partit njerës që din shka flasin, që preferojnë muzikë të bukur, si në rastin tonë, pse bashkë këtë kongë, Comfort Blinam, Pink Floydave, prej albumit The Wall. The Wall, po. Mu më pëlqen Pink Floyd veçanërë shumë, për dy arsye, një se muzikën e kanë këgja thellë dhe të tasha, pra tonalitetin e veçanërës në mënyrën që përdorin basin. Dhe në anë tjetër, mendoj që tekstit i kanë me dëmëthënjë njërë zakonisht malë, ka dhe thellësi edhe përësi politikën të. Po fjasim për një periudë caktuar të zhvillimit të botës modern e kështu vitën 70-ta kryesisht. Pse kjo kongë, sepse mendoj që unë që kupte këtë këngë, tekstin veçanërisht, koqa shumë lidhet me atë që e thash maherët. Pra, që thojnë të aftu? Kjo këngë është shkrume në Mosgavovsha, dikun... 79. Po, kur kanë qenë para një koncerti në Filadelfia, dhe Roger Waters, këntari, ka pas problemi e zakonisht malë me barkun, që është dash me marë një farë medikamenti, për mja që të sullim të mbarë mënyrë që më mujtë me dojnë koncert. Dhe aj medikament ka qenë qashe fort, sa që kryja ka njësë, ka fillu me undisi në birë. Pra, prandaj kanga është comfortably numb. Pra, është në birëja e rehatshme. Dhe tash, formalisht, kjo është arsyja dhe kuptimi i këngës. Po ta dëgjosh tekstin me vëmendje, aty ka shumë edhe referenca të kësaj gjendjeje dhe një diskutim që ndodhë me mjekun. Mirë po mendoj që kjo e ka edhe një porosi tjetër. Ajo është që ne sot, politikisht, kemi fillu nga pak në base jo vetëm ne, në base edhe në bashkimin evropian, në popujt në përgjësi, me endi një vampirje të rehaqme. Komforte, po. Po, pra që e shohim që gjerat janë kesh, po akomodohemi shumë letë me të keshën. Dhe në këtë drejtim konsideroj që kjo është e porosia që spari për mendimin, tem nuk vampirje të rehaqme. Dhe së dyti nuk do duhet të ndihëshim rehat e të ndihemi të mpirë në një situatë shëqërërë politike në të cilën fillojmë me undi si kur të huaj. Si që po ndollë për shambull në Republikën e Kosovës, edhe ma të që diskutuam më herët me këtë rritje të kërkesës interesimit të njerëzve që me shu vendin. Po mendoj që në këtë drejtim
duhet që ta rimendojmë pozicionin tonë secili individualisht dhe kolektivisht kashi angazhimit në politikë. Dhe angazhimin politikë nuk do të kupton domosdoshmërisht antarësim në parti politike, po nuk kupton angazhim në publikën, pra që ta rrisim vetdijen për rëndësinë e institucionit publik, hapësirës publike edhe asti habitati ku ne gravitojmë si shoqëni. Sepse në vëshpit tona e në përpronën tonë private, ne gravitojmë privatisht. Po. Mirë po ka dhe domosdoshmërisht duhet ketë edhe një vend një hapsirë ku ne gravitojmë si shoqëni. Edhe ku jemi shoqëni, ku funksionojmë si shoqëri. Si shoqëri e qytetarëve të barabartë. Edhe mendoj që ky është shteti. E në këtë shtet, ne nuk do duhet të ndiheshim të mpirë. E as më pak të mpirë rehatisht. Prandaj kjo këngë. E dha shpjegimin shumë bukur për Comfort Blinam, kush është adhurues. E ka aty edhe The Wall, kuptohet. Po. E ka dhe Viralin. Që i thëtë, po konë një farë Viralin që u shku në radio gjatë luftës Myap Kurajo. U thejtë se radios emisionit. Myap Kurajo luftarve britanike në luftë. Po. Po, që si sa në kur të mri me bona, jo veqen artë, po edhe në politike që shka Kosova s'ka qare po konë Hong Kong i Evropës. Vetëm se na duhet njëherë që të bëhemi shteti qytetarë. Nësët formalisht konsiderohemi se Republikë e Qytetarëve, paralisht nuk jemi. Ma djelë në kushtetutën tonë, Kosova është vendi, komunitetëve, jo i qytetarëve. Bëhet mja, ja. Bëhet mja. Visar, se mas i rëndë, më kujtu dhe dishka. Këtë ngritë të flamur i Kosovës, a që është në komë sëtë? Për 10 vjetorin e pavarësisë në kuvend, ne grupi jonë jemi ngritur në... Se si e që u dikur në kom? A s'kemi? Pshe, në levizion vendendose kemi pas një periut. Ma shta s'kemi? Jo, do rëzamer edhe s'me qa me dalu. Okej, pyjtja është dhe drejt për detë, më s'kujtë dikur që i pimbroj, për që ta është më kujtu për fatë. Pse su qove, si këni, si ki pa, a ki qef vish me tekst? Jo, nuk misha me dalu, thesha, mos është kjo... Evropa ka njën? O të gjoj e Beethovenit, e s'kish kuptim më gjyë brata. Aha. E Rogën ku e mërshën qatë kosët që su qosër për flamurët Kosovës? Prej Kuvendit Republikës Kosovës i votuar nga qytetarët Republikës Kosovës të cilët janë shqiptarët. Po. Po, bje, mishë kemi, flamurë asa dush kemi. Po, shë, unë mendoj që... Një natë më lidhëm krejtë burrat e dheut, edhe thujem, shabë bujem që tash, apë ndrojmë në esanë, që kaqë? Do më së shmërështë. Pra, ka natërështë to këto simbolet të shtetit Kosovës, Republikës Kosovës, asë nuk jenë zhjelë mënyrë demokratike, asë nuk e përfaqësojnë vullnetin e shumicës. Si do qofë, këto janë tash për tash. Dhe rjedhimisht, natërështë që duhet. Po, mendoj që edhe protesta që kemi pas në vetë vendosje, kashi kësaj, ka qene dobishme sepse është ngrit vedia kashi problematikës e këtyre simbolje. Pra nuk ka qenë kur ideja që Kosova nuk do t'i ketë simbolit e veta. Po jem problematizu edhe mënyra edhe dukja këtyre simbolje. Dhe mendoj që ka qene dobishme. Pra kjo një vedisim të qytetarve kashi flamurit e himnit dhe kjo ka qenë edhe dobishme. Po mendoj që ka kry punë, e protestë, më thonë nuk mund të prolongohet pa funcësht. Dhe vjen një moment kur kemi forca politike të bëllshme me vullnet që të ndryshojmë ato dhe ndryshojmë me vullnet të qytetarë. Njëri kur diçka se donë, është diçka qëtër që e donë shumë. Që ata që e donë shumë e një. A din himin komtar, tekstin? Po, në rështë. Okej, vishë rështin e parë? Për rështë flamurit të përbashkuar. Gëzuar. Fanderit. Visar! Biset e këndshme gjynashës që emisionet kanë kohë prafërsisht kufizuar. Ëndra jote e paralizuar edhe kërkoj dikuj fali ose fali dikuj gabimi se kemi njëllë të dhe një pyqe dhe shkum. Unë i këm pasë për këmë qenë si mështu në mosh 3 në atë prej kohës moshës 15 vjeqare dhe thësha. Këm fillu shumë me ju ekspozu kësaj muzikës për ndimuar, pra kryesisht rock. Okej. Heavy metal dhe rock e kështu me rallë. Edhe atë natyresht në atë në një mendim djallëshar, kisha shumë dëshirë që me umarë me muzikë, po shumë shprejt e kuptova që s'kam vesh fare për muzikë, edhe hoqa dome. Pastaj, ka pas një periud prej moshës 18-19 vjeqare, kër i ka fillu mu fascinu shumë me filmin. Edhe aty e kom pas këtë ndër që mendoj hala këm boga bim që nuk e kom ndjekë, ajo ka qenë që të merem me filmin qofë si skenarist e shumë a shumë si regjisor. Regjisor. Po. Pra që kjo është ndra paralizuar, për të cilën shpesher i bipish, man. Okej, jo të është masje, paske po atërë që s'ki vesh për muzik, pak për të arshtetoj që si e qubi respektu flamurin, se s'nin, la s'din shka... Po, bro, s'në dalën. Si njën, o ta s'din ata, o s'din ata. Okej, visar, kujdo mi kërku falje, si më këtu më ta qelë, qita dhe më ta falë.
Pa, a ki thik atë? Jo. Pa politikanë më ti që s'ki thik? Bravo, good. Good. E shkrima me dhonë. Kujtë me ja falë gabimin? Kjo, mendej që kjo është pak... Ose kërkoj falje dikuj? Pak... Jo e lehtë, sepse në prirësht njeri gjatë jetës vetë bënë edhe shumë gabime, e nga një herë dhe pavetishëm, e ke lëndu dikën, e ke lëndu nga djerë dhe mërdash. Po, unë një gjithë që e kom kështu halin matë malë, është tash në mënyrë më sinqertë mundshme. Dhe të kisha kërku falje më shumë të mbase familjes ta. Nëse nuk kam arrit jem baboj mirë për fëmit, e bashkërët i mirë për duvan tim. Aha, thash më s'pjo kërkon falje më s'jona ta ma Albinin e ty... Se ti nashtë edhe jasë. Jo, më s'pjo më asë, visa shta për ta falje. Që kur ki, në si gjenë shkru unë. A për me nëzit me njerë? Po, ta shqyëm saje kësi punëtorë, a din, a, good. Jemi pësu, në kemi pojtë shumë. Keni bojë flamurin, tash se kimo flamurin këmëtore atë, pëshen? A e këmë gjitë mirë, se mësë këmë gjitë mafështë. Nuk të lëmë nga buse, e pashtë që kësi që dhe shtoja që në Albinit, nësës shiesh, maja për veti. Që kjo është Visari Miri, Ondra Thyme dhe Kërkim Falja, Visari këna më shkunet një pytje edhe të dua për biseden që ke bësë. Ndë e shumë për mundësin. Për besë, po, edhe djelë që shtonë e për emisioni, jo bëndet atë sërës u t'i ki 700 vjeqe. Edhe Albini këna mi pru, ha ha ha! Bendi! Bravo, Bendi! Që që një një me visarin. Fair play. Visari ki tri pytje. Tri pytje për visari miren. Ledzoj vetë në heshtje. Zgjede njërën. Shreja që ti kamermanit, se ishti hunë gjithë kaj. Dy copë e mesin gjithë mund të pa lezush me kur. Hajde, afro dhe herë kranin të kalzaj. Shabë kje, shabë këqyrë. Ku e mori qdo? Që tu i gjeta ku erda. Albinis mi ka shkru, sa i shkru në ma bukër. Pra që të parën, po mdo këtë po. Të parën Albini, a? Nuk e di. Për besë edhe mi ditë nuk kalëzaj, po unë jam pja tërne që zdi e bëj. Se dhe që thashë, jo jam me zemër, jo më kriome një farë dyshimi që... Ju lo kravatën të, kom Albini Bëbakis u kon një lenë kur kom që të kravatë. Ju e një matri, se one, zgjedhe një nga tri. E dyta, hajde, oke, të farën për thua Albini, dytën kushe ka shkru? Me jo, me se hapë, oke, oke, oke. Të parën do me zgjedhe, apo? Të parën për zgjedhe, dytën e ka shkru... Hashimi. Nashta. Tretën, Iza. Se përkesh, për Iza, ka gabime dhe shkrimora, jo. Jo, e se fjallën kolote përdojnë shpesha, për zdipse. Oke, ka drejt pytet e tijen, pytja thot, Visar, ti ke qenë, po dhe, sa ti ke qenë pjesë e lëvë, dhe më thonë, ti e konë pjesë e lëvë, a, vetë vendosi e konë, a? To. Spa ka të zanë marë burë ma herët, kisha dashtë ma tepër? Visar, ti ke qenë pjesë e lëvizë e vetë vendosi për më shumë se 12 vjetët, pytja. Gjatë kësaj kohë, keni pasër balafacimet shumëta me policinë tonë dhe me arestime. Të regona sinqeresht në cilin për këtyre je freksu mas shumë ti. Ko ka konë tutë ti, a? Ta se ka kalzu di kush më dohës. Që ta të veta. Ka kalzu. Hatë për ti burë, ka kalzu ti. Së mund është me nëzër fjallë për me. A për të bëtë kalzu, kushëm ka kalzu? Jo. Ve shkrojnë e po. Kish! O është në alfabet që a shkrojnë, që? Prej os, deri në zhë. Prej os, deri në hashim. Jo, jo, s'kallëzoj kur, me ditë që këthesh edhe janë vetë vendosi s'kallëzoj. Kur jetut mas shumë ti? Qërë, Që s'fol, fol i unë, në ashtasja që loj, po e di.
Parafërsisht. Kur e kom pas ballafaqimin e parë me policin, në protest. Po? Ka qenë edhe me atë sprejin edhe me gaz lëtësjel, se kështë në rral. Edhe kom pas një farë tre me jashtë zakonisht të malë, se zdisha asë qysh është e farë punë. Hera parë, po edhe kom pas një, me thonë kështu, angth, se që ka pëndodhë. Jo, damës dëshmërisht, për... Për shëndet, mu, po? Po, që ka pëndodhë kështu, në protest. Me këto sprej, me këto gaz. A do të mujnë me fitu betejën protest, apo jo. Dhe, pas taj komenu për këtë punë. Ka të komenu, në më thonë, nëse kjo angazhim politik që nga për mu, me qenë se ja, një njëri që nuk qenë ka... E, pas ka një loj frike për i këtyre, pak të një loj angazhim. Po, të një komani për fundim tjetër. Hajde. Që mendoj që është i rëndësishme, me thonë, në sinceritetin matë malë, besoj, që frika është pjesë e jetës. Edhe nuk ka njëri që nuk frikësot. Edhe mendoj që trimëria nuk është mungesë e frikës. Do, në zamë, mungesë e frikës është budalakia. Po, po trimëria është mundje e frikës. Po. Pra është për mu e rëndësishme në angazhimin politik, e në angazhimin protest, e në angazhimin qytetar, ku njeri ju mund të ketë probleme e dilemat më la, duhet me i mujtë ato sepse dëshira e dashuria për të loj angazhimi është ma e malës sa frika. Po. Dhe ne e kalojmë jetën duke e mujtë frikën. Okej, okay, e du më thonë e mujtë. Kjo ka qenë e rëndësishme. Herën e parë, që atë? Jo, herën e parë, e herën e dytë, e për çdo herë. Jetut. Mu dashke me mujtë frikën. Aha. Edhe kjo, që atë e kom kuptu se sa është të rëndësishme kjo. Do më thonë, s'ko këti qaj trimi që për dilë një o trima, trima, për dike butut edhe ti. Kush i ka shti policin me dalë mi u gjujtë gaz lëstjelës? A kine dyshim? Pa, i zakonisht këto... Pa, ma naj, ur, urdat... Kontimin rësese, policia ka komandante, normal, po a dëshonin një për politikan? A, u mendoj që mas shumë ti, se atë ko ka qenë kërëministrë, ashtë më thalë që mas shumë ti. A kina i njëj që e donë shumë edhe ta përshëndesim bashkun e ti? Sta për ishi qefin në ty? Po naturisht përveç antarëve familjes në gusht, i du jashtë zakonisht shumë edhe shok me cilët jam që një kohë gjatë. Kush është ai shok që unë për ta përshëndes? Po Aida, Dardani... Aida! Dardan, ty sa të zohë shapulla ka me të rejtë. Dardani, e bëdhoj. A idën, që edhe Dardanin? Dardanin nuk për njëshe. Jo për burë për bëjë e gore, se e thiri më dhe ato. Dardani ma i bucëm. Po më rënë që edhe për qeni këfil të shtajit. A i da, Dardan, dy shok ti për qafa. A bënë në ma për qafë një shok temin? Tek shirin për shumë. Unë e dy. Albini. Po më rënë për shëmbes Albini. Shtu, shtu bënja. Shtu bënja Albini, taj. Më të më përsh. Albin! Yes! Yes! E korruptova, ja putha dy, njës për ma puth. Puth ma! Hajë se kur të shonë kuvende, buvi. Live! Albini, që Albini, ku është që ku? Albin. Besindina këmbjellës i dashërisë në mes popullet shqiptarë. Shikus dhe për shpia dhe publik në salë do është rokitje për visarë i mjerë. Në visarë. Shumë falim djerit. Shumë falim djerit. Shemi babë.